nëse një qëllim personal. Për shembull, personi në fjalë në rast se më lejon Ili ta pyes, ka lindur në Shqipëri? Po. Ka edhe kësa, ka shumë vite që jeton jashtë? 20 vjet. 20 vite. Pra është një person i lindur në Shqipëri, ka 20 vite që besoj që edhe e ka vuajtur këtë procesin. Për te rastit. E ka vuajtur. Por e vuajtur të gjithë, disa kanë vuajtur unë për të shkuar në Amerikë me pasaportë shqiptare. E kuptoj, por ai është një komunitet më i marginalizuar. Ili vetë diçka nëse mund të të pyes, ka kryer operacione apo ndryshime, i është dashur ti kryej gjitha këto procese? Nuk është dashur, ka zgjedhur ti bëj. Ka zgjedhur që ka zgjedhur, po. Bën një ndryshim. Dgjoj, flasim për parimin, nuk ka nevojë që të merrem me rastin konkret. Tamam. Pastori, në momentin që takon një njerëz, sa herë ju është dashur që ju të kërkoni kartën identiteti dikujt për të parë nëse është mashkull apo femër. Ju vetëm... takoni, ja, ju takoni dikë në rrugë dhe prezumoni që unë jam mashkull, prezumoni që Greta është femër. Nuk jeni kërkuar kartën identitetit askujt. Qëse ju do takoni personin në rrugë, do mendoni që është djalë, është burr, do i drejtoni si djalë, burr. Jo si vajzë dhe grua. Kjo nuk ndryshon fare perceptimin tuaj dhe mund të ndodhte që ky ndryshim ligjor të bëhej dhe ju prapë do e shikoni dhe nëse nuk do ju dukej si burr, ai do i drejtoheshit si grua. Dhe askush nuk i imponon dot. Po nuk imponon dot askush për këtë pjesë. Kjo po flasim për një procedurë.